Një automjeti dyshimtë është identifikuar nga policia si mjeti që i përket autorëve të vendosjes së territorit në makinën ku mbeti i plagosur Preng Gjini. Makina e cila ka lëvizur në zonën rreth urës së Selitës është fiksuar nga kamerat e sigurisë ndërsa nga verifikimet ka rezultuar makinë pa pronar. Pas verifikimit të dokumentacionit në lidhje me këtë mjet mësohet se ai ka patur targa të mbivendosura ditën e ngjarjes, të cilat kanë rezultuar të vjedhura. Hetuesit dyshojnë se dhe automjeti të jetë i vjetur ndaj i është nështruar verifikimeve të imtësishme. Këto të dhëna të zbuluara deri më tani kanë bërë që hetuesit të dyshojnë se ky automjet të jetë i autorëve që kryen shpërthimin e makinës që udhëtonte 50 vjeçari. Ndërkohë kjo ngjarje dhe ngjarjet e tjera të ndodhura gjatë ditëve të fundit në kryeqytet kanë bërë që drejtuesja e prokurorisë së Tiranës, Elisabeta Imeraj dhe drejtori i policisë së kryeqytetit Rebani Ajupi kanë zhvilluar një takim të përbashkët me drejtuesit e policisë së kryeqytetit dhe prokurorët. Fokusi i takimit kanë qenë ngjarjet e fundit kriminale në vend, si dhe bashkëpunimi mes policisë dhe prokurorëve në hetimin e çështjeve dhe në ngjarjet e fundit. Në takim krahas drejtuesve të komisariateve ishte i thirrur dhe drejtuesi i policisë rrugore, një sektori rëndësishëm këy në ndjekje të autorëve të ngjarjeve kriminale. Takimi ka zgjatur mbi 2 orë.